Jemi në hapësirën e intervistës, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, pjesë të lëndit të ditës sot, pati edhe shqyrtimin e kërkesës së koalicionit të majtë për shtyrjen e afatit të regjistrimit të koalicioneve, pikërisht në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet e 18 qershorit. Për këto dhe të tjera çështje do të flasim ditën e sotme. Kam kënaqësinë të kem në ftuar ish-kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Kristaq Kume. Zoti Kume, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje. Atëherë vetëm pak minuta më parë u dha edhe vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili nuk e çoi në votim çështjen dhe kërkesën e PS-s dhe LSI-s për shtyrjen e afatit për regjistrimin e koalicioneve. Si e pat? Të jemi korrekt me gjën. Vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk mori vendim. Okej. Komisioni Qendror të Zgjedhjeve mori vendim për të mos marrë vendim. Jo, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve nuk e shqyrton kërkesën. Dhe ajo që ka rëndësi për mua përveç këtij fakti, kush e ndoqi punimin e kësaj seanse të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ishte të bëdhe me arsyetimet që antarët e këtij komisioni dhanë në funksion të marrjes parasysh apo mos marrjes parasysh të kërkesës bërë nga dy partitë kryesore të mazhorancës, por jo vetëm diskutimet e tyre, por në të njëjtën kohë edhe diskutimet e përfaqësuesve të partive politike. Kush e ndoqi vuri re faktin që përfaqësuesi i forca politike që e kërkuan pozicionimin, shprehjen e mendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nëse ka apo jo hapësira për të konsideruar shtyrja e afatit të regjistrimit të subjekteve të politike dhe pastaj dhe të koalicioneve, vuri re mund të vinte re me pa vështirësi faktin që këmbgulej që Komisioni të shprehej vetëm me atë se sa është mundësia, në qoftë se, do të kërkohet një gjë e tillë, në qoftë se do shtrohet çështja që duhet të merret një vendim i tillë, pra nuk po i vëmë nën presionin, nën trysin e marrjes vendimit që thoni po do ta shtym. Arbitrar dhe kaq. Po do ta shtym, po sa mundësi ka dhe në qoftë se ka mundësi deri kur. Gjë që do të thotë që në këtë mënyrë për mendimin tim plotësohet kërkesa e bërë nga partitë e mazhorancës në funksion të qëllimit për cilin ajo është bërë, të paktën në atij qëllimit të deklaruar, që është krijimi i hapësirave kohore për të bërë të mundshme që në zgjedhjet e 18 qershorit të marrin pjesë të gjithë forcat politike, pra i gjithë spektrit politik. Edhe partitë opozitare që ende nuk janë regjistruar. Opozitës. E gjithë kjo u paraprirë një diskutim edhe në media, specialistë, dhe unë jam shprehur po ashtu, kur jam pyetur për këtë gjë, pati, ose u shoqërua kjo gjë, me një rrezik, të cilin Komisioni Qendror të Zgjedhjeve e ka përzeue me këtë sjellje që mbajti. Rreziku ishte se, në qoftë se, do të veprojë ndryshe, pra që do të shtyje afatin. Po, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve do prodhonte një precedent jo të mirë për zgjedhjet. Unë kam thënë në mënyrë të përsëritur sa herë që më është kërkuar mendimi se në qoftë se partitë politike bien dakord për diçka e cila afekton si e tillë në qoftë se do të kërkohet që zbatohet atë çka është vendosur në aulën e parlamentit, nuk ka pse këtë t'ja kërkojnë institucionit të ngarkuar për të zbatuar ligjin, por ato janë në të gjithë të drejtën dhe në detyrimin e tyre, pasi bien dakord në tavolin, pra pasi realizohen të qëhet marveshje politike, ta formosojnë këtë marveshje dhe ta bëjmë me fuqi për të vepruar si e tillë, duke bërë ndryshimet e nevojshme në legjislacion. Dhe pas kësaj, institucioni që është ngarkuar me zbatimin e legjislacionit mund të veproj pas një vështirësi. Pra projektimi i problemit nga tavolina, nga tavolina e partive politike për të zgjidhur në sallën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, për mua nuk ishte gjetje e zgjedhur, ishte një gjetje e cila, në qoftë se do të realizohej si e tillë, do të prodhonte dy efekte për mendimin tim negative. E para, do të tregonte që ky komision është i tillë që të parë nuk ka ligjin, por ka vullnetin, plotësimin e vullnetit të partive politike, një dhe e dyta, do të bënte që procesi zgjedhor pas kësaj të rrithte duke qenë pasoj e kësaj rrjedhje shkelja e ligjit. Ashtu si kurse, kjo kërkes kështu e bërë për mua e ngushtoj shumë edhe hapsiren, e bëri të vështirë, do thosha unë,
një vendimarje nesër, kur vërtet mundet që Komisioni Qendror të Zgjedhjeve ndodhet përpara një situate të tillë. Pra një situate në të cilën mundet që një nga partitë politike, ose si produkti i asaj që ka mund të bëhet në tavolinat, politike, të duhet që partitë politike që s'kanë regjistruar të regjistrohen. Ç'do bëhet në këtë rast? Pikërisht pra. Kështu siç është, kështu si vendimi, që ju nuk e quani vendim, kështu siç rrodhi gjëja për mua, duhet me domosdo që pjesë e asaj dakordësie, për të qenë dakordësia që po, e ka përzyem, ngërshin, e ka përzyem këtë situatë të vështirë, të jetë edhe dakordësia për të shkuar pastaj në parlament dhe të bëjë ndryshimin në kodin zgjedhor për ta bërë të mundur pastaj atë që ato do të bjen dakord në tavorin, sepse ndryshe, tash, do të jemi në kushtet kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, edhe unë sikur të isha atje, do të merrte vendim po, të regjistron, por gjithmonë do ishin duke shkelur ligjin. Pra do vendose Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në një pozitë vërtet të vështirë dhe s'kishte pse, s'ka pse të vendose në një pozitë të tillë. Pra zoti ku me ky veprim i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ditën e sotme, pra nuk përbën as pak një cënim apo mungesë të regjistrimit të partive në koalicion nëse do të shprehen për shembull ditën e nesërme. Nëse Partia Socialiste, Televizia Socialiste bën integrim shkon për të regjistruar si koalicion zgjedhor për 18 qershorin. Shkon në qoftë se do shkojnë për të regjistruar në koalicionet, për mendimin tim, përgjigja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve do të jetë e prerë. Jo, nuk bëhet. Kjo edhe sepse arsyeja pse u bë një veprim i tillë, u bë një kërkesë e tillë, ju kërkua Komisioni që të shprehej për mundësitë e shtyrjes së afateve, nuk kishte të bënte me afatin për regjistrimin e koalicioneve. Po kishte të bënte me afatin për regjistrimin e subjekteve zgjedhore. Pra, nuk e kanë bërë ende gjë të tillë. Me krijimin e një hapësire kohore të mundshme, brenda cilës mund të arrijë të zgjidhet problemi që ka sjellur në një ngërsh, goxha në një krizë, goxha të fortë edhe procesin zgjedhor, dhe përpasoj partitë e opozitës të kishin mundësi pastaj të regjistroheshin. Ky është, ose ky që qëllimi kryesor i gjithë saja, çka u bë. Thash, do të ishte, në qoftë se do të themi se nuk ka asnjë prapamendim tjetër përveç se vërtet të hapim mundësitë për këto parti që të kemi kaq kohë të diskutojmë ata, të gjejmë një zgjidhje dhe pasaj këto të regjistrohen pa ju krijuar pengesa ligjore. Në qoftë se s'ka patur asnjë gjë tjetër, kjo nuk ishte rruga më e mirë për ta zgjidhur problemin. Në kushtet që jemi, Partia Demokratike dhe opozita ka pengesë ligjore për të regjistruar? Nuk regjistrohen dot. Nuk regjistrohen dot. Jo, nuk regjistrohen dot, sepse ligji thot, i ka kaluar e drejta. As me atë koha, shkeljen e ligjit që mund të regulohet në parlament më vonë që thatë ju? Si qerdi, kështu si që ka e rëdur gjëja, për mendimin tim, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është vendosur në vështirësira shumë të mëdhaja, edhe në qoftë se pasaj të shtatë ata do të bjen dakord që po, ta regjistrojmë për hirë të kësaj dhe asaj, sigurisht, apo për hirë të parimit mafë. Na bëjo, të kryojë mundësi gjithë shtetasve shqiptarë të marrin pjesë në zgjedhje, të kryojë mundësi të gjithë forcave politike të marrin pjesë në zgjedhje, për hirë të parimit bazmit si ndërtohet shoqëria tonë, që është gjithë institucionet të vjedhin nga vota e tjera, formalisht do të ndodhë në kushte të vështira dhe që mund të thuhet po veproj në një teren ekstra ligjor. A ka ndodhur të tilla gjëra? Ka ndodhur më keq se kaq. Jo, ka ndodhur të tilla gjëra. Ne kemi parasysh, le të sjellim në vëmendjen tuaj faktin që ky komision ka vepruar dikur me 4 veta, apo kur u larguan 3, kur u bojkotua. Dhe e çoi deri në fund procesin zgjedhor, kur në ligj janë të shkruar disa gjëra që nuk mund të merreshin dot vendime. Komisioni kishte pa fuqi për të ulur në tavolinë që të fillonte të diskutonte për të marrë vendimin ose të thoshte që s'jam i zotit të marr dot vendimin për ato që kërkoheshin me 5 me votë me shumicë të cilësuar. Po, të gjitha kaluan në kolegjin zgjedhor. E pranuam të gjithë për hir të asaj që ajo që prevalon më shumë, ajo që ka rëndësi më shumë, vota dhe produkti që ajo sjell. Në fakt, duke qenë se ju përmendi vazhdimisht ligjin dhe në raste të tilla nuk lejohet pra që çdo parti apo subjekt regjistrohet pas në këtë situatë që ndodhemi. Po shtyrja hipotetike e 18 qershorit, datës së zgjedhjeve dekretuar tashmë nga presidenti. Pse artikulohet dhe kur nuk ka pra boshllëqe të tjera ligjore dhe lejim të sepse në qoftë se bie dakord që të shtyhen data e zgjedhjeve, atëherë të gjithë afatet do të fillojnë dhe të rinumërohen. Në të kundërt, s'ka kuptim. Pra, shtytja e datës së zgjedhjeve sjell të gjë që të gjitha afatet
fillojnë nga para. Praktikisht duhet ishte bërë më përpara si vendimarrje, sepse në momentin tani nuk mund të merrë një vendim për shtyrë zgjedhje, sepse kanë kaluar disa afate që nuk mund t'i rikthehen më. Jo, edhe një herë, nëse shtyhen zgjedhjet, shtyrja e zgjedhjes nuk do të thotë shtyhen një javë, dy javë, s'ka kuptim, pra. Në shtator. Shtyrja sipas, të gjithë pasaja, të gjithë të tjera vazhdojnë nga e para. Supozojmë marrim rastin kur Kuvendi i Shqipërisë nuk do të arrijë dot të zgjidhë presidentin e Republikës. Shkojnë zgjidhjet parakohshme. Që kushtetuta thotë, pasaja, Kuvendi në raundin e 5 nuk arrin dot, parlamenti shpërndahet dhe presidenti shpall zgjidhjet e parakohshme që duhet bëhen brenda 45 ditëve. Nëse i referohemi kësaj situate që jemi sot, supozojmë se Kuvendi i Shqipërisë do të konsumojë në maksimumet që i lejon ligji për këto 3 raunde që vijnë 7 ditë. Nga një raund të tjetër. Do t'i duheshin gjithsej deri tek i pesti 21 ditë. Dhe pas 21 ditëve, pra që i bie diku nga data 10 e majit, nuk e zgjedh dot presidentin. Shpalljen zgjedhet e parakoshme. Kuvendi shpërndahet. Zgjedhet e parakoshme që duhet bërë brenda 45 ditëve, nuk ka nevojë fare të ndryshohet data 18. S'ka pse të ndryshohet data 18. Sepse deri në 45 ditë bie diku nga data 25 e muajit qershor, por ama e gjitha kjo jep të drejtën që të rishikohen gjitha afatet e tjera, afatet e regjistrimit të partive, afatet e regjistrimit të koalicionit e kështu me radhë, tashmë jo sipas. Po pra, por kanë kaluar tashmë afatet e regjistrimit dhe të koalicionit. Sipas. Prandaj them që duhet ishte marrë më vonë apo jo. Sipas kërkesave të kodit zgjedhor referuar rastit të zgjedhjeve të parakoshme. Që nuk janë njësoj afatet. Sigurisht. Pra mund të përdoret një truk i tillë për por që të shkosh deri këtu, të krijosh një ngërsh të tillë, mos zgjedhje presidenti. Vetëm për të kësaj për mua s'ka asnjë kuptim. Me shumë kuptim është ajo që në qoftë se do mbetet data 18 dhe do të bie dakord nga partitë politike që po do të shkojmë të gjitha bashkë në datën 18, apo mirë do të ishte që do të ishte shumë mirë që pas sa dakordsi në Parlament të vendosë një dispozit ligjore, një dispozit të përkohshme në kodin zgjedhor, e cila të lejonte regjistrimin e partive politike. Nuk është një hata e madhe dhe nuk është se s'është zgjidhje e pranueshme në aspektin ligjor. Në fakt, zoti Kumes, si profesionisti kësaj fushë, mendoni se këto zgjidhje do të jenë një ndër zgjidhjet, një ndër proceset më të vështira në vendin tonë dhe më me kosto për qytetarët shqiptar, kam parasysh marrim hipotetikisht gjithçka që mundohet. Pra mund të hartohet fleta e votimit me ato subjekte që janë regjistruar, mund të vi pastaj një pretendim për çështje të tjera, tentativë për shkelje ligji apo për të regjistruar dhe këto fletë bëhen të pavlefshme, ndërkohë që nuk bëhen në Shqipëri, janë institucione të tjera kontraktore që bëjnë këto fletë votimi. Pra ka mundësi që të ketë një destabilitet të tillë procesit. Shiko, sepse deri në këtë moment është thuajse nul. Që të mos eci procesi kështu siç thatë ju. Edhe ditët kalojnë. Dhe përpasoj të ketë këtë efekt siç thatë ju për mua s'është gjë fare, por më pak se u shpenzuan ca para për sa fletë votimi nuk është gjë fare, por ajo që ndodh në gjithë pin qofse ky proces secën kështu siç është e parashikuar në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, siç është i parashikuar në legjislacionin ton zgjedhor. Apo për mendimin tim, kjo do të ketë kosto shumë të madhe. Shumë të madhe në esjen e vendit ton, të gjithë shoqërisë ton në rrugën e zhvillimit demokratik të saj. Është vërtet kosto shumë e madhe. Është kosto kaq e madhe sa unë do thoshja se vjet në pikpyetje gjithë ajo që ne kemi arritur deri sot gjatë këtyre 27 vjetëve. Ndaj dhe në këto kushte është detyrim, kujt i bie përgjegjësia? Është detyrim shumë i madh i klasës politike për ta zgjidhur problemin. Shko, 27 vjet përpara, shqiptarët vendosën fillim të vitit 90, shqiptarët vendosën që të ndryshojnë sistemin, sipas së cilit ata bashkëtojnë dhe të kalojnë në një sistem në i cili do të ndërtohet sipas parimit të një shoqërie demokratike dhe rregulli sipas cilit do të ndërtohet kjo shoqëri, ajo për cilën ne kemi rënë dakord është qeverisja nëpërmjet përfaqësimit, pra delegimi i vullnetit nëpërmjet votës popullit. Dhe sot të arrish që të ndodhesh në një proces zgjedhor, i cili a priori përjashton gati gjysmën e shqiptarëve nga kjo drejt, to është çfarë problem të madh sjell, një proces zgjedhor i cili formalisht mund të bëhet, si i tillë, por realisht në të nuk ka se si, të paktën
po të projektosh rezultatet, sjelljet e elektoratit shqiptar për votime, zgjedhjet e parshme, nuk ka sesi të konsiderohet produkti i vullnetit të shqiptarëve. Produkti i vullnetit të një pjesë të shqiptarëve. Jo, është fare normale. Ndaj është domosdoshme për mendimin tim që partitë politike të kuptojnë se në qovë se nuk do të arrinë ta gjenë zgjidhje midis vetit tyre, ata i krijojnë një dëm kaq të madh shoqërisë, i krijojnë një dëm kaq të madh popullit vet. Dhe jo, dhe vetëm për këtë arsye. Kjo është arsye mjaftueshme, e nevojshme dhe mjaftueshme, i mbyll të gjitha shtigjet për të gjetur ata rrugë të zgjidhje, jo pse ndërkombëtarët kërkojnë kështu, jo pse ndërkombëtarët vlerësojnë ashtu. Ato janë sfond për mendimin tim. Kurse them, ajo që është në themel të gjithë gjës, është domosdoshmëria, që sot shtrohet vërtet me shumë forcë për para forca politike, për para klasës politike, që të gjithë zgjidhen dhe të napin e mundësi shqiptare që të votojmë dhe të mandatojmë ata që duamne për të na qeverisur 4 vjetë të arshëm. Me shumë mundësi dhe në këto zgjidhje do të shkojmë me kodin e njëjtë zgjedhor të vjetër, pasi me gjithë këtë problematik të partive politike duke se është haruar Komisioni Parlamentar që u ngrit për këtë çështje, dhe pse shumë herë u shtyn afatet, por duke se nuk ka më kohë për të ndërhyrë në kodin zgjedhor. Po qëse, edhe këtu për rekomandimet e OSB-s. Edhe këtu ka dy opsione. Në qoftë se do të jetë data 18, për mendimin tim problemi i madh që duhet zgjidhur vetëm pjesëmarrja, ose shkohet me këtë kod, natyrisht kodi nuk është i keq, do të ishte shumë mirë të rregullohej, apo jo? Kurse në qoftë se nuk do të jetë data 18, pra do të japin kohë vetes edhe për të tjera gjëra që mund të bëhen në kuadrat përgatitës së zgjedhjeve, pastaj që do të jenë në një datë të shtyrë, po duhet patjetër që të reflektohen ndryshimet në kodin zgjedhor. Pra marrëveshjen politike unë e shoh në dy plane të mundshme për të realizuar. Një marrëveshje e cila zgjidh problemin dhe shkojmë në zgjedhje kështu siç me këtë ligj jemi, dhe një marrëveshje zgjidh problemin, shkohet në zgjedhje me kushte shumë të mira, shumë të përmirësuara për administrimin e procesit zgjedhor, pjesë e cilit mund të jetë edhe votimi elektronik. Qartë, mirë zoti, ku me falënderit, kënaqësi që u pata në studio në këtë intervistë. Falënderoj dhe unë juaj.